Abonenti, një subjekt privat, ka gjetur një mënyrë për të përfituar dhe atë ngarkesë që kishte në këtë panel që ne e kemi prerë, e ka kaluar me automat direkt në një kontratë tjetër që ishte si furë buke. Pra gjithë ngarkesën që duhet ta paguante me 12.2 lek, tani e paguan me 7.6 lek. Pra ai është i shmangur detyrimit të tij për të paguar energjinë elektrike. Ky është vendi që ne po kontrollojmë dhe po krejmë ditë pas dite, kjo është gabina elektrike. Ku shumica e manipulimeve kryen në këtë vend. Që është një vend specifik, janë gjithë sistemi matjes që ne i kontrollojmë vulat, fusin dhe laboratorin 3G për të parë të gjitha manipulimet që subjekti privat edhe abonentët familjar mundohen të kryejnë për të përfituar nga energjia elektrike.